Edhe plani më i detajuar dhe i organizuar, ndodh që dështon. Ndodh që edhe vrasësi më profesionist të mos realizoj krimin për të cilin është paguar. Në rastin më të keq e më fatal, ndodh që një plan sa do i studiuar mirë, ti marrë jetën një të pafajshmi. Herë rastësisht e herë gabimisht. Vrasja e një qytetari të pafajshëm herë është dëmi ansor i një sulmi të armatosur, e herë një lajfitje në objektiv. Por ajo që ndodhi të dielën pas mesnatë me sulmin kundër medias kombëtare Top Channel, konsiderohet padyshim si një prej rasteve më të rënda të cënimit të sigurisë. Pal Kola, roja i sigurisë që u godit nga një prej 26 plumbave që sharruan fasadën e godinës së televizionit dhe automjetet e parkuara, është viktima e dytë në harkun kohor të dy javëve që vritet pa faj. Më 12 mars, një fund të ngjashëm tragjik, pati edhe banakjerja Mimoza Paja, që u gjend mes bërshërisë së plumbave në lokalin ku ajo punonte në Don Bosco. Dy ngjarje që duken thuajse identike nga mënyra si është vepruar. Makina që afrohen, dy persona që qëllojnë nga dy arma automatike, Kalashnikov, po thuajse sasi e njëjt plumbash, e në fund, makina që gjenden të djegura bashkë me armët brënda. E përbashkë këta tjetër, të dyja pa autor. Ngjarjet të tilla fatkeqësisht kanë qenë dhe janë një realitet që nuk i dihet fillimi, por as fundi jo e jo. Janë ngjarje që shënuan kulmin në vitin 1997, atëherë kur gjithçka doli jashtë kontrollit. Atëherë kur bandat kontrollonin rrugët, lagje e madje edhe qytete. E duket se ato ngjarje që po ndodhin sot, në një farë mënyre janë pasojë e atij viti. Asaj periudhe që çarmatosi shtetin e armatosi popullin. Armë që edhe sot e kësaj dite gjende në duart e krimit, e përdoren në shumicën e ngjarjeve kriminale. Gjatë 15 viteve të fundit, 10 qytetarë të pafajshëm kanë humbur jetën vetëm pse janë gjendur në kohën dhe vendin e gabuar. Disa të tjerë edhe pa ndonjë arsye, siç ndodhte në Beratin e viteve 97-98, kur njerëzit qelloheshin duke u marrë në shenjë. E disa të tjerë u vran vetëm prej ngjashmërisë me objektivin e një vrasësi me pagesë. Më datë 27 mars, rreth orës 00:30, shtetas ende të paidentifikuar kanë qelluar me armë zjarri automatik model AK-47 në drejtim të godinës së Top Channel dhe përpasoj kanë mbetur i vrarë shtetasi Pal Kola, 61 vjeç. Ai është qelluar kur ndodhi brenda gabinës së rojes nga një plumb që mendohet të ketë qenë rikoshet. Po nga të shtënat është dëmtuar fasada ballore e godinës së televizionit, si dhe dy automjete të parkuara në oborr. Nga veprimet hetimore të kryera, rezulton se në orën 00:27 të datës 27 mars, automjeti autorëve është fiksuar nga kamerat e sigurisë në zonën e Kasharit. Ky automjet ka lëvizur në rrugën dytësore të autostradës Durrës-Tiranë, ka dalë përball godinës së televizionit Top Channel dhe në atë moment autorët kanë qelluar me armë zjarri në drejtim të godinës së televizionit. Autorët, pasi kanë qelluar me armë zjarri, janë larguar me shpejtësi përsëri nëpërmjet rrugës që kanë ardhur, por në drejtim të Durrësit. Dhe në orën 00:36 janë fiksuar nga kamerat e sigurisë në zonën e Kasharit. Në orën 00:55, shërbimet e komisariatit të policisë Kavaj kanë marrë njoftimin për djegjen e një automjeti në autostradën Durrës-Rogozhin në vendin e quajtur Përroi Jagajt. Menjëherë pas marrjes së njoftimit për ngjarjen e ndodhur, aty kanë shkuar shërbime të shumta të policisë së Tiranës, si dhe janë organizuar pika kontrolli në të gjitha akset rrugore të vendit. Është formuar grupi hetimor në ndrejtimin e prokurorisë së Tiranës dhe janë kryer të gjitha veprimet e nevojshme hetimore në vendin e ngjarjes dhe në vendin e djegjes së automjetit. Nga ekspertimi i provave të sekuestruara në të dyja vendngjarjet, ka rezultuar se autorët i kanë përdorur të dyja armët e zjarrit, ku 20 gëzhoja janë qitur nga një armë zjarri dhe 6 gëzhoja janë qitur nga arma tjetër. Automjeti i përdorur nga autorët është i tipit Range Rover Sport, me ngjyrë kafe, i cili ka rezultuar i vjedhur më datë 10 korrik 2020. Në fshatin Tale të Lezhës. Ky automjet i është vjedhur një shtetasi kosovar, i cili ishte me pushime në këtë zonë, ndërsa targat e automjetit AA456HC janë kallëzuar të vjedhura më datë 31 dhjetor 2022 në qytetin e Tiranës. Viktima kishte filluar punë si punonjës sigurie para 6 muajsh. Pal Kola, babai i tre fëmijëve, me origjinë nga Puka, jetonte me familjen në zonën e Sharrës në Tiranë. Më 12 mars në orën 21:05,
Dy persona qëllojnë me breshëri automatiku në drejtim të lokalit të Fation Muratit në Don Bosco, duke lënë të vdekur banakjerën Mimoza Paja 58 vjeç. 6 persona të tjerë mbetën të plagosur. Mes tyre edhe mbesa 10 vjeçare e viktimës që u dëmtua nga xhamat e thyrë. Të plagosurit janë Sahit Murati, Xhaxhai Fation Muratit, Astrit Meraj, Emanuel Sala, Ermir Bejuku, Genc Shaholli, të gjithë jashtë rrezikut për jetën. Vëllai, Xhaxhai dhe djali i Xhaxhai të Fation Muratit kanë qenë në lokal, në një tavolinë bashkë me personat e tjerë që u plagosën, të gjithë të afërm me njëri tjetrin. Viktima Mimoza Paja kishte filluar punë si banakjere para 10 ditësh. Ajo jetonte me qera bashkë me djalin dhe mbante edhe mbesën 10 vjeçe, e cila u plagos lehtë nga ciflat e xhamave. Policia e Tiranës në një njoftim zyrtar shpjegoi dhe dinamikën e ngjarjes. Autorët janë afruar me automjetin tip BMW me targa të huaja në rrugën Anastas Shundi. Kanë ndaluar makinën përbi lokalit të shtetasit Fation Murati. Dy nga autorët kanë zbritur nga makina duke hapur zjarr me breshëri në drejtim të lokalit. Pas kësaj, autorët kanë hipur në automjet dhe janë larguar me shpejtësi në drejtim të spitalit të traumës. Kanë vazhduar në autostradën Tiranë-Durrës, kanë devijuar rrugën në mbikalimin e Vorës dhe kanë djegur automjetin në fshatin Likmetaj. Atentati që kishte në shënjestër Fation Muratin dhe njerëzit e tij, ktheu vëmendjen e policisë tek vrasja e trefisht në mbikalimin e Fushkrujës, aty ku mbetën të vrarë Brilan Martinaj, Diklen Vata dhe Besmir Hoxha. Rishfaqi pas shumë kohësh për plasjen mes grupeve kriminale. E bashkë me të, duket se është rishfaqur hija e Ervis Martinaj, që rezulton i zhdukur prej 9 gushtit të vitit kaluar. Pas ditën e 4 janarit 2022, 35 vjeçari Erion Çela po pinte kafe me vëllain e tij dhe disa të afërm kur breshërit e Kalashnikovit e lanë të vdekur në vend. Ngjarja ndodhi në një lokal në rrugën Don Bosco, në Tiranë. Përveç tij, mbetën të plagosur edhe 4 persona të tjerë, mes të cilëve edhe vëllai i viktimës, Blerim Çela, 28 vjeç. Personat e tjerë të plagosur ishin Arben Dani, 47 vjeç, Azbi Selimaj, 19 vjeç dhe Edmond Troj, 41 vjeç. Pasi kanë qelluar, atentatorët janë larguar me një makinë tip Mercedes-Benz me targa AA125UK. Kur kaluan 9 muaj nga ajo ngjarje, policia e Tiranës njoftoi se Erion Çela nuk kishte bërë asnjë fajde se autorët kishin gatërruar objektiv, duke qelluar ndaj disa personave që nuk kishin lidhje me problemin e tyre. Pas një aksioni të madh që çoi në arrestimin e 14 personave, policia tha se dy prej tyre, vëllezrit Gentian dhe Indrit Beqiraj, në periudha të ndryshme kohore janë kontaktuar nga Kevin Zeneli dhe Ilirian Feçi për llogaritë shtetasit Kasandër Noga, kundrejt pagesave nga 50.000 deri në 150.000 euro për të kryer vrasjen e një shtetasi dhe të nipërve të tij në qytetin e Tiranës. Fillimisht ata kanë siguruar kushtet e nevojshme për kryerjen e ngjarjes, si armë zjarri, automjet, motociklet, si dhe kanë marrë me qira një banesë në afërsi të objektivit. Ata kishin planifikuar që vrasja të bëhej në zonën e Don Boskos, pasi kishin informacion se personi që do të eliminonin frekuentonte një lokal në atë zonë. Pavarësisht porosisë dhe planifikimit, shtetasit Gentian dhe Indrit Beqiraj nuk kanë kryer veprime aktive në këtë ngjarje. Vrasja e këtij shtetasi nuk u krye për shkak të ngatrimit të objektivit dhe përpasoi u vra Erion Çela. Autori i kësaj ngjarje dyshohet të jetë shtetasi Kevin Zeneli, i cili pas ngjarjes është ndihmuar nga dy vëllezrit, Indrit dhe Gentian Beqiraj, për t'u larguar jashtë shtetit. Vëllezrit Beqiraj kanë rrëfyer për hetuesit se vrasja e Çelës ka ardhur pasi drejtuesit e grupit kriminal ku ata bëjnë pjesë kishin dhënë urdhër për ekzekutimin e vëllait të Erion Hasanbelliut, Gerovit. Sipas tyre, porosia e vrasjes është dhënë nga Kasandër Noga. Më 27 qershor të vitit 2021, vriten 4 persona në një prej lokaleve në zonën e plazhit në Velipoj. Një nga 4 viktimat e asaj masakre ishte një 20 vjeçar që nuk kishte asnjë lidhje me konfliktin e lindur mes pronarëve të dy bizneseve që u përplasën me armë. Ishte dita e tij e parë punës si kamarier në biznesin e vëllezërve Gocaj që po ashtu mbetën të vrarë. Musaen Zeneli nga lagja Bahçallëk e Shkodrës ishte më i vogli familjes së tij. Në dhjetor mbushte 20 vjeç, e ndonse ishte me probleme shëndetësore, kishte vendosur të punonte për t'i ardhur në ndihmë familjes së tij prej 3 anëtarësh.
Jati, Enveri, kishte humbur jetën vite më parë në Lumindrin, ku kishte hyrë për t'u larë e që nga jo kohë Musaeni, apo si që thrisnin në Shkodër, Jetimi, jetonte me të ëmën dhe vllajën e tij 3 vjet më të madh, Erdisin. Iriu punonte në zonën e plazhit në Velipoj, në biznese të ndryshme. Së fundmi, kishte folur me vëllezërit Gocaj për t'i gjetur punë dhe kishte filluar. E shtuna 27 qershorit ishte dita e tij e parë e punës. Punën e mbylli pak pas mesnatë, pa e ditur se nuk do të kthehej më në shtëpi, ku nuk mundi të çonte as rrogën e parë. Policia thoshte se kishte marrë një plumb në zemër. Në xhep ju gjetën vetëm 30 lekë, asgjë më shumë. Një përplasje me armë mes pronarëve të Hotel Fantazia dhe pronarëve të Hotelit Gocaj në Velipoj solli vrasjen e 4 personave, ndërsa 2 të tjerë mbetën të plagosur. Viktimat ishin Kujtim Ferracaku, 59 vjeç, vëllezrit Jovan e Edmond Gocaj, 25 e 38 vjeç, dhe Musaen Zeneli, 20 vjeç. Më 21 shtator të vitit 2019, Marklen Haka, një iri me shumë precedent penal, mbeti i plagosur në një atentat në derën e shtëpisë së tij në Nikël të Krujës. Por në këtë ngjarje mbeti e vrar halla e tij, Shpresa Basha, 50 vjeç. Pak momente para se në drejtimin e tij të qelloi më shumë se 100 herë, kushëriri e kishte lajmëruar për disa persona të dyshimt që ndodheshin rrotull shtëpisë ku ai ndodhej. Policia ka marrë në pyetje të afërmin e 28 vjeçarit Marklen Haka si një ndër dëshmitarët kryesor të ngjarjes. Ai ka deklaruar se ka qenë duke u kthyer në shtëpi dhe kur është afruar tek banesa, ka parë disa persona që bënin lëvizje të dyshimta. Këtë informacion ai ja ka përcjell Marklen Hakës, sapo është futur në shtëpi. E megjithse i ruhej një atentati të mundshëm, Haka ka nxituar të dalë jashtë për të parë se kush ishin këta persona. Pastaj ka dalë dhe halla, 50 vjeçaria Shpresa Basha, e cila ka dashur të mbronte djalin e vllajit pasi ishte në dieni të problemeve që ai kishte. Ky ka qenë edhe momenti fatal pasi të dy janë përballur me sulmin me armë zjarri, duke mbetur të plagosur. Haka arriti të shpëtojë me disa plagë të lehta, ndërsa halla e tij ndroroi jetë sapo mbriti në spital. Kushëriri i Marklen Hakës ka deklaruar në polici se nuk ka arritur të shohë fytyrat e personave të dyshuar, pasi në atë moment ka qenë errësirë. Marklen Haka kishte vetëm 2 muaj që ishte liruar nga burgu. Grupi hetimor pati dyshime se ngjarja kishte ndodhur për motive të hakmarrjes. Më 27 maj të vitit 2015, 3 persona mbetën të vrarë gjatë një përplasje me armë zjarri që ndodhi shumë afër qendrës së Tiranës. Ngjarja ndodhi rreth orës 19:20 në bulevardin Zogu i Parë, në hapësirën mes maternitetit Mbretëresha Geraldine dhe Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Viktimat ishin shtetasit Mentor Lufi, 39 vjeç, shoku i tij, Gerti Gojaj, 33 vjeç dhe Besnik Sulku, 34 vjeç, i cili ishte njëri prej atentatorëve. Burimet thanë në atë kohë se objekti i këtij atentati ishte shtetasi Mentor Lufi. Policia ndaloi 3 persona, 2 nipat e Lufit, Markelian dhe Klevis Doçi, që dyshohet se janë kundër përgjigjur me armë, pasi është qelluar xhaxha i tyre dhe shtetasi italian Salvatore Letizia, i cili shoqëroi me atentatorin Besnik Sulku, i cili po ashtu mbeti i vrarë. Sipas veprimeve të para që grupi hetimor ka kryer në vendin e ngjarjes, rezultoi se 2 grupe personash me precedent të mëparshëm penal kanë pasur shkëmbim zjarri mes njëri tjetrit. Mentor Lufi, së bashku me Gerti Gojaj, kanë qenë të ulur në një kafe pranë Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Jashtë lokalit kanë qenë duke pritur 2 nipat e Mentor Lufit, Markelian dhe Klevis Doçi, brenda një makine tip Tuareg që qëndronte e parkuar. Pasi kanë dalë nga kafja, Mentor Lufi ka hipur në mjetin tip BMW me targa AA001IK, si pasager dhe drejtues mjeti ka qenë Gerti Gojaj. Ndërkohë pas tyre vinte mjeti tip Tuareg me targa AA097KE, me të cilin udhëtonin 2 nipat e Lufit. Në momentin kur mjeti tip BMW ka filluar lëvizjen, në këmbë kanë qenë 2 shtetas të cilët kanë hapur zjarr duke qelluar me pistoleta në drejtim të 2 shtetasve që udhëtonin me makinë. Gerti Gojaj, një prej 3 viktimave, rezultoi se ishte vrarë gabimisht. Krimet e rënda kanë nxjerrë këtë përfundim pas ekspertizës së kryer mbi trupat e viktimave. Rezulton se Besnik Sulku dhe italiani Salvatore Letizia kishin si shënjestër Mentor Lufin, i cili dyshohej se urdhëroi vrasjen në Hollandë të Durim Sulkut. Ekspertiza zbuloi se plumbat që u qelluan mbi Lufin përfunduan mbi trupin e Gerti Gojaj nga Tirana. Më 1 tetor të vitit 2015, 29 vjeçaria Aurora Oskian u vra me 10 plumba tek lulishte 1 maj në Tiranë.
Ndonëse fillimisht edhe vet ekspertët e policisë patën ndonjë ndyshim se shënjestra mund të kishte qenë vet ajo, disa orë pas ngjarjes, kjo pistë ra tërësisht. Në makinën tip BMW, ku ndodheshin 4 persona, shoqja e Aurorës, Eda, shpëtoi pas një gërbishtje. I dashur i saj, Elvis Gaçaj, që ishte në timon, u plagos me dy plumba. Pasagjeri që ndodhej në sediljen pas saj, u vra nga dy plumba teshkues që më parë kishin goditur 29-vjeçaren Oskian. Ndërsa vet Aurora u gjetë sharruar në plumba Kalashnikovit, 8 predha në trup e dy të tjera që kishin kaluar tepër tej kokës. Një skenë e tillë krimi me të drejtë i bëri hetuesit të dyshonin se objektivi mund të kishte qenë ajo, por në fakt nuk ishte kështu. Ishte vetëm fati i saj i keq që u gjen në kohën dhe vendin e gabuar. Mbi të gjitha, ndodhi të ishte e dashura Elvis Gaçaj, që sipas hetimeve rezulton të kishte qenë objektivi i atentatit. Personi i dytë që mbeti i vrarë në atentatin e 1 tetorit në Tiranë ishte 22-vjeçari Kevin Rugova. Policia tha se viktima nuk ishte personazh i panjohur për ta, ndonse nuk ishte proceduar ndonjëherë. Më 9 shtator të vitit 2013, një 38-vjeçari shpëtoi një atentati, por e vrarë mbeti një grua 32-vjeçare, që ndodhej në të njëjtën tavolinë me shënjestrën e autorëve. Ngjarja e rëndë ndodhi rreth orës 21:50 në një lokal bastesh sportive në zonën e ish bllokut në Tiranë. Objektivi i kësaj ngjarje, sipas burimeve, ka qenë shtetasi Elton Fusha, i njohur edhe me emrin Elidon, i cili mbeti i plagosur me dy plumba në shpatull, ndërsa gruaja që u vra gabimisht ishte Majlinda Hoxha, e punësuar si ekonomiste në lokalin ku ndodhi ngjarja. Viktima ka qenë e shoqëruar nga bashkëshorti i saj dhe ndodhej në të njëjtën tavolinë ku ishte ulur Fusha në momentin që një person ka qelluar 6 herë me pistolet. Burimet thanë se autori ka qelluar nga jashtë lokalit dhe të gjithë plumbat kanë qenë të drejtuar tek tavolina ku ndodhej Elton Fusha. Personi që mbeti i plagosur, Elton Fusha, rezultonte i arrestuar më parë nga policia e Tiranës për një plagosje të ndodhur më 27 gusht të vitit 2009. Më dy shkurt të vitit 2012, një vajzë 24 vjeçe u plagos fillimisht e më pas vdiq në një skenë krimi ku është ndodhur krejt rastësisht te komuna e Parisit në Tiranë. Atentati që dyshohej se ishte planifikuar ndaj një personi me precedent penal ka shkaktuar vdekjen e vajzës 24 vjeçare, që nuk kishte lidhje me larjen e hesapeve. Ngjarja ndodhi rreth orës 21:30. Një person ka qelluar në drejtim të Aleksandr Gocajt me qëllim vrasjen e tij. Rastësisht, 24-vjeçarja Megi Jokiçi ndodhej në vendin e gabuar duke marrë një plumb në kokë dhe ka vdekur pas mesnatë në spital, pas 3 orësh operacion. Ajo ka qenë bashkë me të fejuarin në një makinë tip Mercedes A-Class, duke parkuar para një lokali ku do të pinin kafe afër një qendre tregtare. Në të njëjtën kohë, Aleksandr Gocaj ka qenë duke dalë nga i njëjti lokal ku do të hynin çifti i të fejuarve. Një person brenda një furistrade tip Nissan ka ulur xhamin dhe pas zbritur nga makina, ka qelluar 2 herë me armë zjarri. Një nga plumbat ka goditur objektivin e tij, shtetasin Aleksandr Gocaj, ndërsa plumbi tjetër ka goditur xhamin e përparëm të makinës. Predha ka plagosur rënd 24-vjeçaren Megi Jokiçi që ndodhej në sediljen e parë të mjetit. Më 21 nëntor të vitit 2012, 24-vjeçari Aleksandr Qarri qëllohet për vdekje në qytetin e Shkodrës. Policia mësoi se vrasja e të riut ka qenë aksidentale dhe as pak e qëllimshme, pasi një tjetër person ka qenë objektiv i sulmit në zonën e Universitetit të Shkodrës. Aleksandr Qarri ishte duke kaluar në rrugë, në vendin dhe kohën e gabuar, kur është qelluar me 5 plumba në trup duke vdekur pas 2 orësh në spitalin rajonal të Shkodrës. Nga pyetja e dëshmitarve, por edhe dy personave që mbetën të plagosur në këtë atentat, policia dhe prokuroria e Shkodrës kanë arritur në konkluzionin se personi që ka qelluar rreth 14 plumba me automatik ka dashur të vrasë shtetasin Lek Marku dhe një kushëririn e tij. Shkaki i këtij sulmi me armë duket se ishte hakmarrja, pasi fisi Marku kishte pasur konflikte me një familje në Shkodër me mbiemrin Vukaj. Ndërkohë, plumbat kanë goditur edhe një student tjetër, 19-vjeçarin August Begeja, nga Gjadri i Lezhës. Edhe ky i fundit i plagosur gabimisht me një plumb të vetëm në këmbë. Më 27 shkurt të vitit 2005, rreth orës 23:40, si pasojë një shpërthimi me lëndë plasëse, kanë gjetur vdekjen Vajdin Lame dhe Artan Arsi. Ngjarja ka ndodhur në pallatin ku banonte Vajdin Lame, në rrugën Dervish Hima, në Tiranë. Lënda plasëse ka qenë vendosur në kabinën e ashensorit dhe ka shpërthyer në momentin kur ashensori ndodhej në katin e 5 të ndërtesës, ndërsa ishte duke u ngjitur në katin e 8.
Artan Arsi kishte mbaruar shkollën me Vajdin Lamen dhe ishin miq të vjetër. Arsi kishte jetuar në Shkodër, por prej rreth 4 muajsh para se të vritej, u zhvendos në Tiranë dhe jetonte me bashkëshorten dhe dy fëmijët në një banesë me qira pranë stacionit të trenit. Arsi punonte si menaxher në një firmë zviceriane për barna farmaceutike dhe gjatë kohës që nisi të jetoj në Tiranë, takohej çdo ditë me Vajdin Lamen. Edhe natën para se të vriteshin të dy, Artan Arsi ka qëndruar në lokalin e Lames, duke e pritur derisa ai të ndahej nga dy arkitekt italian me të cilin ishin ulur në një kënd tjetër të lokalit dhe po bisedonin për rikonstruksionin e ish kampit të punëtorëve në Durrës. Sulmi që për shumë vite me radhë kishte mbetur pa autor, ishte realizuar fal një telekomandimi tepër profesional në momentin që dy shokët e fëmijërisë gjendeshin në ashensor në një pallat pranisht stadiumit Qemal Stafa, sot Air Albania. Pistat e para që u ngritën nga policia në atë kohë lidheshin me aktivitetet e zgjeruara të Vajdin Lames. Lame kishte mbaruar shkollën e lartë të bashkuar në degën zbulim dhe më pas kishte punuar si oficer ushtrie. Më vonë ishte emëruar shef krimesh në komisariatin nr. 2 në Tiranë, ndërsa për rreth 6 muaj ka qenë drejtori i policisë së Shkodrës. Nga aty është transferuar me shërbim në Dragot të Tepelenës dhe më pas e kanë liruar. Nga dëshmitë e shumta që u dhanë në lidhje me ngjarjen, u mësua se personi që ka vendosur eksplozivin në ashensor është futur lehtësisht në pallat, pasi në atë moment pallati ka qenë pa roje dhe dyert e garazheve e të pallatit rrinin të hapura. Në dëshminë që ka dhënë njëri nga vëllezërit e Lames, ka shpjeguar se në atë moment që ka ndodhur ngjarja, Vajdini ka qenë duke shkuar në shtëpi që ndodhet në katin e 8 të kullës, ku është edhe lokali i vëllait tjetër të tij, bashkë me shokun e vet Artan Arsi. Që në atë kohë pati dyshime se një nga autorët mund të kishte qenë Emiliano Shullazi. Pas 15 vitesh, SPAK zbardhi vrasjen e biznesmenit Vajdin Lame dhe të Klodian Saliut, që ndodhën vetëm pak kor nga njëra tjetra. Me vendim të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit e krimit të organizuar, u shpallën në kërkim Lulzim Berisha dhe Plauren Devishaj, ndërsa i është komunikuar akuza në burg Emiliano Shullazit. Njoftimi zyrtar i SPAK erdhi 2 ditë pas arrestimit në Kosovë të Indrit Taullajit, ndërsa pas tij u arrestua edhe Viktor Ymeri. Këta persona tashmë po gjykohen në lidhje me këto dy ngjarje në gjykatën e posaçme. Në mbrëmjen e datës 29 mars 2003, Fatmir Rama, i njohur si Miri i Xhikës, ishte në shoqërinë e disa të njohurve të tij, Ylli Kelmendit, Nazmi Çelës, Kristaj Camit dhe Flamur Rapajt. Ata kanë qenë të ulur në një nga tavolinat e restorantit të katit të parë të kompleksit Kartodrom 2000, që ndodhej në periferi të qytetit të Tiranës dhe në afërsi të fshatit Lundër. Personat e mësipërm, për shkak të njohjeve që kishin me njëri tjetrin dhe të faktit që po zhvillohej ndeshja e futbollit të përfaqësuesve Shqipëri-Rusi, kanë qëndruar së bashku ditën e ngjarjes. Rreth orës 20:00, dy persona të maskuar janë afruar me shpejtësi dhe parën në sy në pjesën e jashtme të lokalit, kanë filluar të qëllojnë me armë në drejtim të tavolinës ku ishin ulur personat e mësipërm. Në këtë moment, dëshmitari Ylli Kelmendi ka qenë në këmbë i distancuar nga tavolina, ndërsa Julian Durishti, si punonjës i lokalit, ka qenë në afërsi të tavolinës ku ndodheshin viktimat. Si rezultat i breshërisë së plumbave kanë gjetur vdekjen e menjëhershme Fatmir Rama dhe Julian Durishti, dhe pak çaste më pas edhe Kristaj Cami, ndërsa Flamur Rapaj është plagosur dhe ka humbur ndjenjat. Ngjarja që u quajt masakra e Kartodromit u zbardh nga një fije floku e mbetur në një kapuç të zi. Për këtë ngjarje u kërkuan ndihmë nga Italia për kryerjen e analizës së ADN-s. Gjykata e Tiranës ka dënuar të arrestuarin e vetëm për vrasjen e Mirit të Xhikës, Lavdrim Tufën. Ai u shpall fajtor dhe u dënua me 20 vjet heqje lirie, por tani ka fituar lirinë. Ai u dënua për bashkëpunim në vrasjen e Fatmir Ramës, i njohur si Miri Xhikës, si dhe dy personave të tjerë që ndodheshin në lokalin Kartodrom 2000. Me 11 janar të vitit 2000, tre të rinj mbetën të vrarë në një atentat të mirë organizuar në afërsi të shkollës Vasil Shanto në Tiranë. Ndonse objektivi i këtij atentati ishte vetëm njëri prej tyre, plumbave nuk u shpëtuan as shokët e tij që ndodheshin në makinë dhe një i tretë që u plagos. Autorët kanë pasur si qëllim vrasjen e 20 vjeçarit Andi Hasani, ndërsa Sokola Lushi e Gazmend Zeneli kanë qenë viktima të rastësishme. Për këtë ngjarje, u akuzua Lidon Kotorri, i cili në fillim u dënua me burgim të përjetshëm, e më pas arriti të shpëtojë këtij dënimi pasi çështja u rihap me vendim të gjykatës së Strasburgut. Kotorri u dënua përfundimisht me 25 vjet burg për këtë ngjarje, duke fituar lirinë në vitin 2019.
Referuar dosjes hetimore dhe vendimeve të gjykatës që dënuan Elidon Kotorrin, konfirmohet se më datë 14 dhjetor 1998 është vrarë në ambientet e jashtme të klubit sportiv Partizani Shtetasi Elton Zajmi. Për këtë ngjarje, Prokuroria e Tiranës kishte akuzuar shtetasin Andi Hasani, por çështja në ngarkimin e tij u pushua për shkak se ai është vrarë më pas. Kotorri, duke qenë shok me viktimën Elton Zajmi, i bindur se vrasjen e tij e kishte kryer Andi Hasani, vendosi të hakmerret ndaj tij. Për të realizuar këtë qëllim, ai ngarkoi Olsi Koçiun, i cili punonte shofer në aktivitetin tregtar që ushtronte familja Kotorri. Ai duhet të ndiqte lëvizjet e viktimës Andi Hasani. Olsi Koçiu, pasi ka vështruar lëvizjet e viktimës për disa ditë, i ka raportuar Elidon Kotorrit, i cili i bindur tashmë për itinerarin e lëvizjeve të Hasanit, ka urdhëruar Koçiun që të mos vazhdonte mendjekjen e tij. Më datë 10 janar vitin 2000, i ka thënë atij të bënte gati automjetin e tij se do të shkonin së bashku në Rinas për një udhëtim në Greqi. Në datën 11 janar vitit 2000, në orën 14:30, Elidon Kotorri me disa persona të paidentifikuar me një mjet tip Volkswagen me targa TR4414E kanë shkuar në rrugën Bajram Curri, tek stacioni fundit të Tiranës së Re për të ndjekur viktimën Andi Hasani. Në këtë kohë, Andi Hasani ka hipur në automjetin e tij Volvo, së bashku me shtetasit Sokol Alushi, Gazmen Zeneli dhe Gregor Stefani. Sipas dinamikës së krimit, rezulton se i dënuari Elidon Kotorri bashkë me shokët e tij janë vënë në ndjekje të viktimës dhe të shkolla Vasil Shanto kanë qelluar mbi automjetin që udhëtonte Andi Hasani. Nga të shtënat kanë mbetur të vrarë Andi Hasani, Sokol Alushi, Gazmen Zeneli dhe kanë mbetur i plagosur shtetasi Gregor Stefani. Mbas kryerjes së krimit, autorët kanë braktisur mjetin e tyre dhe janë larguar në këmbë. Më pas, Kotorri me një motor është kthyer në vend ngjarje për të mësuar nëse ishte vrar Andi Hasani. Pasi ka mësuar vdekjen e tij, ai është kthyer në banesë dhe pastaj është nisur për në Turqi. Më 13 maj të vitit 2000, ish presidenti i Tomorit, Ardian Çobo, ekzekutohet në afërsi të stadiumit Selman Stermasi. Bashkë me të, mbeti i vrarë dhe Luan Zylfo, arbitri i ndeshjes Partizani Tomorri, ndërsa u plagosën edhe dy të tjerë. Ngjarja që tronditi futbollin shqiptar ndodhi në javën e parafundit të kampionatit kombëtar. Në orën 15:00 do të luhej ndeshja Partizani Tomorri. Partizani në prag të rënjes nga kategoria, ndërsa Tomorri ishte shumë pranë titullit. Në përfundim të ndeshjes, presidenti dhe drejtues të Tomorrit bashkë me arbitrat ulën në një lokal pranë stadiumit Selman Stermasi. Ata kishin vetëm pak minuta që ishin ulur në një tavolinë kur një person ka qelluar me armë drejt tyre. Plumbat ishin fatal për presidentin e Tomorrit, Ardian Çobo, dhe për arbitrin Luan Zylfo. Për Çobon ndihma ishte thuajse e pamundur, ndërsa Zylfo u transportua drejt spitalit ushtarak ku pas orëve të tëra pritje, mjekët njoftuan se e patën të pamundur ta mbanin në jetë, duke qenë se një plumb e kishte goditur në qafë. Të plagosur kishin mbetur edhe Albano Janku në kofsh dhe shpëtim Lamçe në dorë. Mbrëmjen e 12 shtatorit të vitit 1998, në orën 21:15, Azem Hajdari ka dalë nga selia e Partisë Demokratike. Ai është kthyer majtas duke ecur diagonalisht drejt vendit ku sot është memoriali i tij. Sapo e kanë parë, dy truprojat që ndodheshin në lokal kanë shkuar pranë tij duke e futur në mes. Kanë shkuar tek vendi që ndodhej një makinë e panjohur për të cilën u kërkua që të verifikohej. Azemi ishte sinjalizuar për këtë makinë dhe po shkonte vetë që ta verifikonte. Kur kanë shkuar aty, personi që ka dalë nga makina me automatik në dorë ka qenë Fatmir Haklaj. Ai ka zbritur nga makina Benz me targa Vlorë. Në të majtën e Azemit ishte Besim Çerja dhe në të djathtë truproja tjetër, Zenel Neza. Nga ana tjetër, Fatmir Haklaj kishte në krahun e tij të djathtë Jaho Mulosmanin dhe majtas Naim Çangun, të dy të armatosur. Në këtë moment, Besim Çerja sapo shikon se të tre personat e mësipërm ishin të armatosur, kap me të dyja duar dhe i bllokon Kalashnikovin Fatmir Haklaj. Duke mos pasur mundësi për të qelluar, Fatmiri bllokohet bashkë me armën që kishte kapur truproja e Azemit. Pran Besimit afrohet Jaho Salihi, i cili i vë pistoletën në kokë dhe e qellon për vdekje. Duart e tij mbeten ende në armën e Fatmir Haklaj. Ndërsa tyta e saj ishte kthyer nga truproja tjetër Zenel Neza dhe miku i Fatmirit Naim Çangu. Në këtë moment, arma bën qitje të pakontrolluara dhe plumbat kapin Nezën e Çangu. Në fund, Fatmir Haklaj heq armën nga duart e Besim Çerjas dhe qëllon për vdekja Azem Hajdarin. Me këtë të fundit të mbetur të vdekur në vënd, bashkë me Besim Çerjan dhe Zenel Nezën të plagosur, Fatmiri dhe Jaho u larguan nga vendngjarja fillimisht duke dërguar në spital Naim Çangun, që më pas humbi jetën dhe vet u larguan në drejtim të paditur.
Në 25 shkurt të vitit 1998, Altin Darda kryen vrasjen e fundit të tij në Berat. Ai kishte si objektiv Burhan Tomorin, që i kishte vrarë Taatin, por që nuk e njihte. Atë ditë, disa punonjës policie lajmërojnë Burhan Tomorin për lajmet që po qarkullonin për Altin Dardën. I thanë se flitej që kishte ardhur dhe po kërkonte një pushk sniper. Burhani u thotë të mos e vrisnin mendjen se kishte situatën nën kontroll. Pas largimit të Mithat Havarit, i konsideruar si shpëtimtar i Beratit për shkak të emrit të frikshëm dhe pushtetit që niste nga njerëzit që e mbështesnin, Burhan Tomori kishte krijuar marrëdhënie të mira me policinë. Vetëm 2 ditë pas mbërritjes në Berat, Altin Darda dhe grupi i tij, me të njëjtën makinë Ford me targa TR7108A, kishte kaluar para derës së shtëpisë së tij në lagjen Bakëf, por nuk kishin parë asgjë dhe ishin larguar. Ditën e tretë të mbërritjes në Berat, më 25 shkurt, informatori që lëviste nëpër qytet me një vetur lajmëron me radio Altin Dardën. I lidhur me bashkëpunëtor në lagjen e Burhanit, ai i transmeton Altinit lajmin se Burhan Tomori po dilte nga lagja Bakëf me një vetur Mercedes. Informatori arrin të afrohet me makinë dhe ta gjurmoi nga pas Burhanin, i cili drejtohet për te stadiumi i ri i futbollit Tomori, parkon makinën dhe ulet në një kafene. Informatori njofton Altinin se objektivi ishte në lokalin në të djathtë të stadiumit, në verandë. Aty ku ishte vetëm një tavolinë dhe ishin ulur 4 vetë. Fordi gjysmë kamionçin i bie shkurt për të shkuar te stadiumi. Zbret kaldrëmin, ndan lagjen Mangalem, kalon përmes qendrës së qytetit, përpara fasadës së komisariatit të policisë dhe pak më shumë se 100 metra më tej ndalet përpara lokalit ku gjendej Burhan Tomori. Altin Darda, veshur me një xhupë të bardhë, me kapuç të vendosur që mbulonte flokët dhe një pjesë të mirë të fytyrës, ishte pozicionuar në vendin e pasagjerit. Në timon ishte Altini Sufi, ndërsa Gëzim Kasemi dhe Agron Bilali ishin vendosur pas. Kur makina frenon, Kasemi dhe Bilali dalin me qëllim që të shpërndanin njerëzit e shumë të pranishëm atë ditë në treg. Por Altin Darda nuk pret. Ai nxjerr tytën e një mitralozi të lehtë për mbi xhamin gjysmë të ulur të derës së makinës dhe nis të qëllojë në drejtim të tavolinës së vetme që gjendej në verandë. Nuk mund të rrezikonte të kryente vrasje të pastër. Pa e hequr gishtin nga këmza, ai kujdeset që t'i vrasë të gjithë. Viti 1997, por edhe vitet 98 e 99 pas tij, ishin më të errët pas demokracisë që shënuan qindra të vrarë, pjesa më e madhe të cilëve ishin dëmet anësore të një batërdie që po shkaktonin bandat kriminale. Në 97-ën u vran 1542 persona, në 98-ën 573, në 99-ën 496. Situata erdhi duke u qetësuar vit pas viti dhe pushteti i krimit nisi të binte me goditjen e bandave. E megjithatë, pasojat ishin të rënda. Edhe sot hesapet mes bandave vazhdojnë të shkaktojnë viktima. Ata lajnë hesapet me njëri tjetrin, por her pas here vrasin edhe të pafajshëm. Kështu ndodhi në Don Bosco, mbrëmjen e 12 Marsit, ku hesapet e grupeve kriminale derdhën gjakun e një gruaje të pafajshme. E 2 javë më pas, një tjetër njeri pafaj u gjend mes breshërive të plumbave në godinën e Top Channel. Fakti që këto dy ngjarje ndodhin shumë afër njëra tjetrës, tregon që ne si shoqëri jemi ende larg sigurisë për jetën. E duket se kjo do të vazhdojë për aq kohë sa numri i madh i armëve që u rrëmbyen nga depot e 97-s vazhdon të jetë në duart e njerëzve të papërgjeshëm.